Moderatorët Luana dhe Marina Vjollca kanë postuar disa fotografi nga plazhi, dysha duke se kanë filluar pushimet bashku përmes Instagramit duke se po i shijojnë te imase. Nëse është përgjithmonë, është më mirë, ka shkruar Marina. Dy motrat Vjollca, njëra më mirë se tjetra dhe komentet kanë qenë të shumta. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.